Hey, super fëmi, është koha juaj. E jemi të dëgjojmë së bashku një histori të re, që do t'ju çojë në një vend ku do të takoheni me miqtë të rinj dhe ku ndodhen shumë aventura. Dishepu i çuditën shumë me Zotin Jezus. Nëse lexoni Biblën, edhe ju mund të çuditni me ta në për gjithë Izraelin. Dishepujt ishin të privilegjuar. Ata ishin aty kur Jezusi shëroi të sëmurët, kur i lut atit të tij qellor, dhe kur e qetësoi suin vetëm me një fjalë. Në Ungjillin e Lukës, Jezusi eci bashkë me dishepujt e tij në rrugët me pluhur, për të shkuar në një qytet të vogël, midis Samarisë dhe Galiles. Jezus, Zot na ndihmo, Jezus, Dhjetë burra i thirrën Jezusit për ndihmë. Ndërsa dishepujt u afruan, pan se këta 10 burra ishin lebrozë. Lebra është një sëmundje të tmerrshme. Ajo fillon me njollën e lëkurë dhe më pas gërryen gjymtyrët. Lebrozët në atë kohë dëboheshin nga komuniteti. Ata duhet jetonin në shpella ose në fusha të hapura dhe nuk lejoheshin të preknin askënd. Të gjithë u shmangeshin. Por jo Jezusi. Jezus, na ndihmo! Shkonin tek prifti. Ai do t'ju ndihmoj. Me këto fjalë, Jezusi dërgoi burra tek njeriu që drejtonte shërbesat e kishës, dhe që ishte në të njëjtën kohë edhe autoriteti mjekësor. Prifti ishte i vetmi që mund të jepte këtyre burrave një certifikat që ishin të pastruar nga lebra. Burrat u nisën më një herë. E ndërsa po ecnin, kuptuan se nuk ishin më si më parë. Jemi shëruar. Lëkura jonë është e pastër dhe e shëndetshme. Njëri nga burrat u kthye dhe vrapoi përsëri tek Zoti Jezus. Sa po arriti, u gjunjëzua para tij dhe tha: "Faleminderit Zot, që më riktheve shëndetin. Shumë faleminderit." Jezusi e pa që ky burr ishte kaq i lumtur që ishte i shëruar dhe me kuriozitet pyeti: "A nuk shërova 10 burra? Ku janë 9 të tjerët?" Vetëm njëri u kthye për të më falendëruar? Po, miqtë mi, e dëgjuat shumë mirë. Vetëm njëri ishte falendërues. Po ti, për çfarë mund ta falenderosh Jezusin sot? Super fëmijë, këtu përfunduan edhe minutat tona për sot. Mos harroni të na ndiqni nesër në të njëjtën orë. Këtë histori mund ta ndiqni edhe në kanalin tonë YouTube, Radio 7 Albania. Dhe në website radiovis7.net. Nëse ju pëlqeu historia, na shkruani në fëmijët@radiovis7.net.